shkoja, se nga jeshë. Në nëzitë. Bëri nami në rjetët sociale. Por momentët e afirmitetit me Santianës dhe Bucit zurën vend në ekranin në shtëpisë më të famshme në trojit shqiptare, Big Brother VIP Kosova. Bomba plasi në prajmin e 13, kur dy banorët u përballën edhe më të tjerët të shtëpisë dhe publikun. A ke ndjenja për Santianën? Nuk e di. Më kaq nuk mbaron kjo punë, është koha e sqarimeve deri në pikën e fundit. Fillimisht, Ylli pranon një letër nga partnerja e tij, Verona, që e emocionoi dhe tensionoi atë. Mirë po, adrenalina arritet edhe më shumë dhe Buci shpërthen e lot, kur ajo futet në shtëpi. S'ki nevoj me ullë kryt, që e naltë, për qa, që i ke prik. Verona i ka disa mesajët e qarta për Yllin. Ti kur s'ki me pas, as kur s'ki pas, se qmimi që i ki sot për balteje. Me gjithë këtë, ajo e pati një kush për të dashurin e saj. Dhe me ma prunshve amanetin, që i kom funë. Cili është amaneti, apo është sekret? Jo, qmimi i madhë. Për dallim që ky mori sinjalet e qarta, Santiana nuk e pati një të tillë. E nuk e ka dërguar letrën, vjen keq. Ndërkaq, pas ti tensioni është e dona ajo që bashkë me Yllin relaksojnë situatën me momentet pikante në orën e mësimit. Duhet të tiran me në këtë natë spektakli, fundi erdhi rrugtimit të Monikës, si më pak e votuara. Derisa hynë në garë edhe tre të tjerë, Ardi, Mirdoni dhe Miss Rose. Big Brother VIP Kosova mund të ndiqni 24/7 në dy kanalet të artmoshën, si dhe përditshmëria e më të famshmeve të momentit do të shfaqet edhe në ekranet e Tring Satelit për shikuesit e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, derisa për ata nga Evropa e Amerika në Nimi TV e TV Alb.